Jam Mario Mata, jam 18 vjeç. Kemi, si që shkon, kemi dërtuar dronin. Neve dronin e ka marrë rreth 2 muaj ko. Një muaj ishte pritja e pjesëve që të vinin, që të importoheshin në Shqipëri, pasi akoma sot nuk ka pjesë të tilla këtu. Dhe një muaj ka qenë pasaj dizajnimi se si do dilte përfundimtari dhe ndërtimi. Dhe duke bashkuar dhe testimet gjitha. Tashi në këto janë përdorur teknologjia e chipeve të integruar, siç ka flight controller, ka chipin Atmega brenda, ka gyroskop, përdoret elektromotorët, teknologjia motorëve dhe janë edhe driverat ose electronic speed controller. Partneri im në punë do i flasi për shërbimet që mund të kryet dron. Atëherë un jam Wilson Gulemani, jam 18 vjeç dhe gjithashtu domethënë kam marr pjesë në grupin e dronit dhe kemi krijuar, un kam pas detyrën e programimit të dronit, por domethënë edhe ideimin e pjesëve të dronit apo se çfarë funksioni do të kryente droni. Atëherë droni jonë është një dron i thjeshtë i cili domethënë thjesht ka si funksion fluturimin dhe argëtimin e një njeriu, por duke qenë se dronët janë hapur shumë në mas tani, janë krijuar dhe disa lloje të tjera dronë që kanë benefite për njerëzimin dhe që mund të lehtësojnë jetën e njerëzit. Atëherë domethënë mund të përmendim disa lloje dronësh siç janë gjyetari i uraganëve, që i cili domethënë mund të fluturojë deri në zemër të uraganit pa krijuar probleme sepse deri më tani i duhet një njeriu që të qëndronte afër dhe të merrte studime nga uragani. Sot mund ta bëjë një dron pa rrezikuar jetë njerëzish. Një dron tjetër është droni mbjellës, i cili domethënë është për zonat e vështira të pa kalueshme nga njeriu, siç mund të jenë pyjet e dendurat Amazonës apo shkretëtirat dhe Siberia ose vende të tjera të cilat dhe shërbejnë për të mbjellë pemë, pasi ka një sistem tjetër të shtesë që i cili lëshon farë dhe mbjellë pemët. Një dron tjetër është edhe droni i hartave 3D. Çdo kompani, domethënë, duke qenë se janë të lehtë, janë të lirë si dronë ose për të, domethënë, kushtojnë pak, mund të ketë dronin e saj, ta implementoj dhe më pas të krijoj studimet e saj, të cilat mund t'i përdori më pas si studime sismologjike apo studime të tjera që mund t'i nevojiten çdo kompanie. Faleminderit.